Viti 2023 do të jetë viti i fitores sonë. Kështu deklaroi presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në një vjetorin e nisjes së agresionit rus mbi vendin e tij. Nëpërmjet një komunikimi në rrjetet sociale, Zelensky shkruan se ka zbardhur reagimi një dite përkujtimore e sfidash, ku ukrainasit e kanë dëshmuar se janë të pathyeshëm. Sipas presidentit të Ukrainës, ajo natë e nisjes së sulmeve është shoqëruar me një vit humbje, dhune, pikëllimi, por edhe vit besimi e uniteti. Ne dim se ky vit është viti i fitores sonë, deklaron në rrjetet sociale Volodymyr Zelensky.